Now mes të natës në qëtësi, ti në balkon më rije, dhe më vështron me ëmbëlsi. Jo. O moj korçarja ime, shonë si këndonë në Renato. Vishu hisani me toka, hajnëre në kjera kjera, kushta kjera kushta kjera, hajnëre në kjera kjera. A i që është profesionisti mirë, mbi të gjitha është qytetari mirë. Unë duhet ju urojë mirësardhjen, kjo është një nga 5 qendrat tona sociale, ku ne shërbejmë vaktin, po më shumë se shërbimi një vakti çdo ditë. Ky është një vend ku ne kalojmë kohë, ku ne ndërtojmë komunitet. Kush më shumë se mosha e tretë ka nevojë për dashuri dhe për njerëz. Është kënaqësi e madhe për mua, po edhe për gjithë këmbë që t'ju bëj të buzëqeshur. Gëzuar, mbarësi, shëndet edhe gjithë të mirat. Faleminderit.